Doktor Koni, përshëndetje. Përshëndetje dhe jurë. Doktor, si shpjegohet ky shtim i numrit të infektuarve në vend dhe i viktimave? Ku ka çaluar deri më tani strategjia që është ndjekur? Ka çaluar fiks aty ku e shpallët dhe ju pak më parë, te testimet e mangëta. Te ajo që ishte po i dërgon në shkres ministrisë, i thotë nuk kam kapacitete, dua më shumë kapacitete, ose të hapen laborator të tjerë për të bërë testime, do të thotë që ka shumë nevojë për testime, por ishte po ja nuk ka mundësi që ti përgjigjet gjithëve, si e i rasti vajzës që, që të reguat dhe ju, si e i rasti dje në kamës ku një punojnë se shëndetësia ishte pozitive, por punojnë të tjerë në atë qendrë shëndetësore nuk ju bë tamponi, me gjithë ata donin, do thotë që ka një mangësi në këtë pjesë. Po, doktor, një mangësi që është testimesh, dhe duke pasur. Po, që është pranuar nga Instituti i Shëndetit Publik. Dhe pikërisht me një shkresë zyrtare ky institucion i dërgon Ministrisë së Shëndetësisë për më shumë testime. Por pse vazhdon të ndiqet kjo politikë nga ana e Ministrisë së Shëndetësisë? Pse nuk kryhen më shumë tampone? Në fakt, IShP-ja asnjëherë nuk e ka pranuar që ka mangësi testimesh. Sa për dijeni, un kam qenë i ftuar në shumë studio, të gjithë punojnësit e IShP-s. Por kjo shkresë çfarë tregon? Kjo shkresë që i dërgohet Ministrisë së Shëndetësisë. Është kjo shkresë tregon të vërtetën, por ata kanë 3 muaj radhazi si drejtuesit e IShP-s, si drejtuesit e ministrisë që thonë ne nuk kemi fare mungesë testimesh, bëjmë fiks aq testime sa duhet, biles edhe ministria juve Euronews-it i ktheu përgjigje që ne kemi çdo gjë në kontroll dhe nuk kemi fare probleme me testimin, apo jo? Po. Kështu që ata asnjëherë nuk e pranojnë, por realiteti është që testimet janë mangët, këtë e tregon edhe numri i shtuar i rasteve, se prandaj shtohet në raste. Duke i lënë ju të lirë të qarkullojnë në Shqipëri rastet pozitive, pa i izoluar, pa i konfirmuar, patjetër që do vi një ditë që ato do shtohen dhe jemi në pikë ku jemi. Po pse nuk kryen më shumë tampon sipas jush, doktor? Nuk e di, mund thjesht të hamencoj që duan një informacion të centralizuar dhe kaq, sepse po pse informacioni kjo tashmë është bërë nevojshme për qytetarët. Njerëzit duan të bëjnë tampon të dinë nëse janë të prekur apo jo. Pse nuk mundësohet? Në qoftë se heqim centralizimin e këtij informacioni dhe e lejmë komplet të lirë, duke futur në punë edhe laboratorët privat, spitalet private që mund ta bëjnë që nesër këtë punë. Po. Në qoftë se e heqim censurën, le të them, atëherë na bie fabula e suksesit që kemi 3 muaj që trumbetojmë. Kemi vendi që e kemi menaxhuar më mirë se Greqia dhe Italia dhe Gjermania. Jemi vendi me numër më pak. Kjo është arsyeja e suksesit? Besoj se kjo është. Besoj arsyeja është fabula e suksesit, se nuk ka arsye tjetër. Pra, nuk ka arsye që prokuroria para 3 muajsh të shkoj të dere laboratorëve privat që donë të bërë një të test dhe të mbyllë. Kjo është edhe arsye që nuk jepet të drejtë spitaleve private të kryejnë tampon. Pa tjetër, pastaj një pyetje tjetër, kush është arsye që Ministria e Shëndetësisë ka një muaj që do të hapë një laborator të dytë, dhe mire bënë, po nejse, që do të hapë një laborator të dytë në Qysutë për të bërë testimet. Ka një muaj që mezi po e hapë dhe nuk e ka hapë akoma. Pse të mos të fusë në punë, të mos marim dhe forcat e laboratorëve privat, që janë gjatë të ngritur si struktura. Pse të ngrim një strukturë nga e para, për sa kohë që sëmundjen e kemi akute dhe përgjigja na duhet tani në sekond. Nuk mund të presim ne një muaj, dy muaj, derisa të ndërtohen laboratorët të rinj. Laboratorët i kemi gjatë, pse nuk i fusim në punë? Dhe përgjigja më logjike e kësaj pyetje është që ata duan më shumë laboratore, po i duan në 100% në varësitë të tyre, në kontrolin e tyre, siç kanë në laboratorin e IShP-s, siç kanë dhe siç do kenë dhe laboratorin e ri që po bëhet në Qysutë, ndërkohë që një laborator privat, patjetër ju nuk e keni komplet në kontroll, sepse unë si person i lirë shkoj aty, bëj testin edhe i them të afër me miq që janë pozitiv ose nuk janë pozitiv. Nuk e kontrollon dot informacionin kur
kur ke laborator që nuk i ke komplet. Informacioni i centralizuar doktor na ka kushtuar shumë, ka një trefishim, po ta krahasojmë nga 8 qershori i këtij viti me sot 8 korrik ka një trefishim të rasteve të numrit të infektuarve. Përveç centralizimit të këtij lloji informacioni, unë kam thënë shpesh, ju si media për shkakun dhe asnjë media nuk ka arritur që të marrë një kamerë thjesht dhe të futet në infektiv të shohë që çfarë ndodh me këtë pacient. Domethënë ato pamjet klasike të mediave italiane ose franceze që shohim nëpër lajme, që futeshin në spital me mjetet mbrojtëse, e bënin xhirimet e tyre dhe i tregonin njerëzve situatën çfarë ndodhet aty brenda. Përveç kësaj, pacientët që shtrohen sot në infektiv, u merret telefoni që mos komunikojnë me gazetarë të ndryshëm, me familjar, mos i thonë për shembull që nuk e di, po na japin këto trajtime, po na bëjnë këto gjëra mangut. Domethënë, nuk e kuptoj që pse i merret njerëzve telefoni. Çfarë ndodh aty? Po bëhet ndonjë eksperiment shkencor? Është burg i sigurisë lartë? Po çfarë, ju keni një përgjigje për këtë? Çfarë ka? Jo, nuk kam përgjigje. No, çfarë ka aty që nuk duan ta shohim? Çfarë ka? Një spital i thjeshtë. Do thonë, kamerat e medias, më thoni një vend ku nuk futen ato kamerat e medias? Unë nuk di të ketë. Futen nëpër drejtori arsimore, edhe nëpër burgje futen ngjëherë kur bëjnë një dokumentar, futen nëpër kopshte, nëpër çerdhe, nëpër qendra sociale, nëpër spitale. Më thoni një vend që i mbyll dyert mediave? Unë nuk e kuptoj domethënë. Media përveç se qëllimit për të transmetuar realitetin në sytë e njerëzve, çfarë qëllimi tjetër ka? Kështu që këto janë gjëra që të lejnë një shihet keqe dhe tregojnë që qëllimi i Euronews Albania pikërisht tani është hedhim sa do pak dritë në këtë se çfarë po ndodh doktor Koni, si për çështjen e tamponëve, përse njerëzit nuk mund të kryejnë tampon kur në një kompani një punonjës del pozitiv. Besoj se gjëja kryesore është që edhe punonjësit e tjerë të kryejnë me njëherë tamponin për të siguruar nëse është transmetuar ky virus apo jo, por kjo me sa duket është një misioni pa mundur. Po, pa tjetër, fix kjo është ajo që duhet ndodhë, kjo që thoni ju. Por nuk po ndodhë realisht, sepse besoj se pandemia nuk është përparësi për Ministrinë Shëndetësisë. Dhe tishte përparësi, kishin 90 ditë ko, 3 muaj ko, që ti rrisnin këto kapacitete, se ngjelem të fjalla, do rrisim kapacitetet. Do rrisim kur? Mas 2 vjetësh, mas 5 vjetësh? Faleminderit shumë, për nuk e dua mas 5 vjetësh. Na duhet tani, në sekond. Na duhet një përgjigje akute, nuk na duhet një përgjigje e shtrirë në kohë. Kështu që, kur do ndodhë kjo rritje e kapacitete? Janë thjesht fjalë të thëna bosh, sepse si duket, në base nuk është, nuk e kanë këtë dëshirë, por nuk kanë mundësit financiare, sepse shumicën e parave, ju a marrin koncesionet, ju a marrin tendere. Kështu që në base dhe ata janë në vështërsi në këtë pjesë. Po të pak të në ta e thonë, që ta dim në realitet, në ta në thonë, shiko, jemi vendi varfër, nuk kemi lep, pra ndaj ndë jemi këtë gjendje pik. Por jo tani të në thonë që çdo gjë e kemi në kontrol, të gjithë testimet bëhen fiksa çdo duhet, është gjë shumë rregull dhe ne e keni hasur dhe ju doktor si qytetar këtë shqetësim çështjen e tamponëve që nuk munden qytetarët të kryejnë tamponin, marrin telefon. Patjetër. Dhe patjetër kam hasur, marrin telefon. Kanë hasur si përgjigje prisni ose vetë izolohuni. E marr një përgjigje tjetër pak më të bukur do të thoja unë. I thonë që ka mundësi që ti jesh me Covid, por nuk i aq keq sa për të bërë tamponin. Kështu që nëse do bëhesh shumë rënd, atëherë merr prapë telefon, ta bëjmë tampon. Më fal, po që është shumë rënd, do vinë në spital edhe do shtrohem, nuk kam ç'a tamponi të bëjmë. Se e di që jam me Covid, ndërkohë ja kam infektuar gjithë familjarëve dhe gjithë rrethit tim, po një javë ose 10 ditë rresht. Ndërkohë që bota e bën tamponin pa pasur asnjë lloj simptome pacienti, thjesht ka pasur kontakt me një njeri pozitiv. Vendet e tjera i bëjnë tamponet gjithë atyre njerëzve që kanë pasur kontakt, fiksa atë që thatë ju. Po. Dhe kjo pasqyrohet edhe në shifrat zyrtare të OBSH-s. Ne kemi bërë 8941 tampone për 1 milion banorë deri sot.
Po ta krahasoj me vendet e rajonit, si është Shqipëria? Bosnia, Hercegovina, Maqedonia e Veriut, ke përsyesh këto vende që neve nuk na hyn shumë në sy, se dukemi si ne jemi më mirë se ata. Ata kanë bërë 3 fishin ton, kanë bërë 30.000. Greqia ka bërë 30.000. Për 1 milion banor bëhet fjalë. Po. Serbia ka bërë 50.000. Tani, atje pas ka nevojë dhe këtu nuk pas ka nevojë, se po flasim për një tjetër zonë, nuk po flasim tani, nuk po shkojmë lart në Belgjikën e Gjermani. Kështu që shifrat reale tregojnë që kemi mangësi testimesh. Po, doktor, në një postim tuaj të fundit në rrjetet sociale është interesant fakti që thoni që një test kushton mesatarisht 10 euro, vetëm për testimet janë harxuar 250 mijë euro, ndërkohë që Ministria e Shëndetësisë ka buxhetin 400 milion euro. Po. Sipas jush, qeveria i ka të gjitha kapacitetet financiare, të gjitha mundësitë, por nuk po i kryen testimet. Pra nuk është problemi e mungesës së fondeve, mungesës së kapaciteteve. Patjetër, nuk për mendimin tim nuk është mungesë e fondeve, është mungesë përparësie. Varet për çfarë i përdorni ju këto para. Nëse keni një problem emergjent, lihen punët e tjera gjyqësore letëm dhe kanalizohen gjithë ardhurat edhe gjithë resurset, jo vetëm financiare, po edhe njerëzore, te ky problem, te pandemia shkurtimisht. Ata nuk e kanë bërë një gjë të tillë. Akoma shumë para shkojnë për koncesionet e ndryshme, për tendrat e ndryshme, dhe jemi në këtë gjendje ku jemi, domethënë. Dhe prandaj nuk ndodh edhe ky shtimi i kapaciteteve. Se kemi 3 muaj radhazi që dëgjojmë ditë për ditë që thonë po mundohemi të shtojmë kapacitetet. Vion shtimi i kapaciteteve. Më fal, sa do vijojë ky shtimi i kapaciteteve? Legët i ke, blej çka do blesh për një javë, për dy javë dhe kaq që mirë pafshim. 90.000 teste ka thënë një ditë më parë ministra e shëndetësisë. Në rregull, mund të kesh edhe 900.000 teste, nuk ka rëndësi fare. Në çastin që i mbani testet në depo, nuk na hyn në punë. Testet duhen kryer dhe duhen kryer brenda ditës. Nëse ne bëjmë 400 teste në 24 orë, punë madhe fort se pas kemi 1 milion apo 1 miliard teste në magazin. Na duhet të rrisim numrin e testeve që bëhet 24 orë. Po. Më kuptoni? E kuptoj. Doktor, çfarë ka ndodhur me QSU-n që është kthyer në një vatër të reinfeksioni? Tani teorikisht ne prisnim që vende ose ndërmarrje ku njerëzit nuk janë aq të informuar të ishin vatra të mëdhaja infeksioni. Po. Që do të thotë në një fabrik, në një call center, në një fasoneri, ku njerëzit nuk e kuptojnë mirë këtë problem, mos kishin kujdesin e durë dhe ata të ishin vatrat e infekcionit. Në ndodhi e kundërta, në ndodhi që doli që sutu e vatra me madhe infekcionit. Po aty kush e ka fajnë? Doktorët e kanë fajnë, s'ka informacion doktorët, ose infermierët. Kush e ka përgjegjësin? Ndodhi tani, përgjegjësia, kur vjen puna përfitore, jemi të parët. Kur vjen puna për përgjegjësinë, ne kemi të vështirë ta pranojmë. Nuk janë zbatuar masat nga kush, atëre? Nga vetë personeli për arsye të mangësive. Do të thonë, kemi akoma mangësi veshesh, materialesh, dezinfektantësh, dorezash, aparaturash. Më kupton, prandaj ndodhin këto gjëra. Sepse stafi mjekësor e ka shumë të qartë situatën, di si të mbrohet, puna është që i duhen disa mjete. Më kuptoni? Po, po. Këtu ka çuduar. Sepse nuk mendoj që ka stafi mjekësor të papërgjegjshëm, që i ka pas aty kapic maskat, dorezat e gjitha, patjetër këto kur i shef në këto video të marrin qafë gjithë, po. Nuk mendoj se kemi ka ndonjë staf mjekësor, sidomos QSU-të, që janë gjithë të përzgjedhur, që i ka pas palë aty gjithë aparaturat dhe veshjet mbrojtëse dhe nuk i ka përdorur për efekt neglizhence. Nuk e besoj këtë gjë. Jo për jo, po i shoh doktorët se si punoj. Kështu që mendoj se kjo është pjesa ku ka çaduar. E kuptoj. Doktor, në situatën ku ndodhemi me shifrat e të infektuarve që sa vjen e rriten, po ashtu edhe viktimat, çfarë duhet të bëjë qeveria? Çfarë rekomandoni ju?
Tani, në fakt, unë do ju kujtoj edhe njerë që virusi nuk është më aq agresiv sa ç'ishte, ka pasur disa mutacione, i është ulur virulenca. Kjo është një lajm i mirë të paktën për popullin, të qetësojë mirë njerëzit që me të vërtetë po shtohen në rastet, po sëmundja nuk kalon aq rënd saç kalonte në mars e në prill. Për sa i përket qeverisë, çfarë ti them më parë, domethënë kemi 3 muaj që na doli goja mbrapa. Hapat imediat që duhet të ndërmarr, pasi situata me sa duket po bëhet të më shqetësuese. Ndërkohë që kufizimet janë hequr, njerëzit janë më të qetë. Një hap imediat mund të ishte për shembull ndrimi i komitetit teknik. Të merren njerëz, të ishin ato njerëz të partiak, të merren njerëz jo partiak dhe profesionistë të fushës. Një komitet i cili të ndërtoj një strategji serioze dhe afatgjatë për të situatë, dhe kjo strategji nuk duhet thjesht të shikohet thjesht si në formë sugjerimi që qeveria ta bëjë ose mos ta bëjë, por strategjia e këtij komiteti të jetë fakt i kryer dhe të thjesht të zbatohet nga qeveria, gjë që nuk ka ndodhur. Kemi parë disa nga ato anëtarë të komitetit që thonë ne kemi sugjeruar, pastaj është punë tjetër që qeveria i ka zbatuar apo jo. Domethënë, plot kuptosh që shumë nga sugjerimet nuk janë marrë parasysh nga qeveria. Nuk na duhet kjo. Komiteti për këtë punë është. Komiteti është i ekspert në na thonë çfarë do bëjmë. Nëse ato flasin gjithë ditën dhe qeveria thotë, "Mirë, se në fund fare e diun çfarë do bëj," atëherë për çfarë kemi komitetin? Më kuptoni? Po. Të dalin ministrat, të thotë pandemia zgjidhet kështu, ta mbaj dhe vetë përgjegjësinë atëherë. Nëse e kanë përgjegjësinë morale, le të them, se s'po themi të penalia, se nuk imi Italia, Frank, që se kanë përgjithsin morale ekspertët, atëre ti lejmë që qëfar thonë të zbatohet. Kjo është e që duhet ndodhë si hapi pare. Doktor Koni, ju falenderoj shumë për intervistën.